parashikues emisionin më ndryshe do të vazhdojmë tani me një material tjetër të përgatitur. Edhe këngëtarët Vëllezërit Susuri vinë para jush sonte të ndëruar miq më ndryshe se herave të tjera. Ne ishim në konak të tyre dhe ja se çfarë kemi përgatitur. Në një ambient të ngroft familjar me një traditë të pasur muzikore, jetojnë këngëtarët e mirënjohur Vëllezërit Susuri. Në një familje ku është kënduar dhe kanë ekzistuar instrumentet muzikore, nuk ka se si del ndryshe përveç se kultivohet me përkushtim dashuria ndaj muzikës. Kryefamiljari Naser Susuri flet me kënaqësi sepse ndjet krenar me të arriturat e fëmijëve të tij. Por atë e gëzon edhe një fakt tjetër, se në këtë shtëpi po vazhdon tradita familjare për muzikën, sepse edhe nipi i tij 3-vjeçar Donarti po tregon se ka dhunti të jashtëzakonshme për muzikën. Të më ndryshe, po takohemi këtu së bashku, tashmë jemi në një familje tjetër, jo ashtu si zakonisht si që jemi mësuar të shohim Vëllezërit Susuri në për intervista të ndryshme, mirë po neve kemi ardhur këtu në familjen e tyre dhe ju keni mundësin tashmë që njoftoheni me familjen e tyre dhe natyrisht mësoni se si ata kalojnë një ditë zakonshme dhe shumë çka tjetër, do të mësojmë se si kanë qenë në fëmijërinë e tyre, si e kanë kaluar ato dhe kush u ka ndihmuar që realisht të arrijnë të gjitha këto suksese që ata tashmë kanë dhe që synojnë të kenë jetën e tyre. Kështu që spari unë ju falenderoj për ngrohtësinë që na keni ofruar në familjen tuaj. Spari unë ju dëshiroj mirë se ardhja në familjen tonë, pra në familjen e Vëllezërit Susuri. Pa? Ju përgëzoj dhe uroj për emisionin, i cili është një emision shumë i qelluar. Juve ekipit të televizionit Prizrenit, shëndet, punë të mbarë, edhe shumë e shumë suksese në punë tuaj profesionale. Faleminderit që keni gjetë kohë me ardhë, dëshirojm që prapë na gjeni derën edhe herë të tjera. Faleminderit shumë. Natyrisht çdo prind ka dëshirë që fëmijët e tyre të shef që ata të arrijnë sa më shumë suksese dhe krenohen me atë. Sa jeni krenar ju me të arriturat e fëmijëve tuaj tani? Me të arriturat e fëmijëve të mi unë jam shumë krenar sepse edhe vetë puna atyre tregon që duhet me qenë krenar për një punë të tillë me cilën ata kanë mbrojnë deri këtu. Mirë për natyrisht që krenar ndjen edhe ata që kanë një prind si ju, sepse u keni ndihmuar shumë në sukseset e tyre. Sa keni gjetur angazhim, sa keni qenë ju të angazhuar për të ndihmuar pikrisht për të arritur këtu ku ata dhe gjendën tani? Falë profesionit tim, sepse edhe unë jam arsimtar i muzikës, edhe dhe më thonë puna ime profesionale kanë ndikue edhe në fëmijët e mi që dhe këta të ndjekin rrugën time, në piano, në instrumente frimore. Pra, unë s'kam punu atë shumë sa ka qëndash me punu, sepse këta vetë kanë qenë shumë të interesu për këtë zanat, me thonë zanat, sepse çdo profesionist zanat kanë arrit. Qëfar me ndani sa është të vështirë për të marë pikrish me këto profesion? Po, çdo profesion është të vështirë nëse nuk punën. Nëse punën, sa është shumë vështirë. Natyrisht që për ju është edhe një gëzim tjetër ku shihni tashmë edhe nipin që interpreton në piano që na ka sjellur shumë disponim. Si ndjeni ju kur shihni që pikërisht muzika po trashëgohet brez pas brezi tek familja juaj? Ky është personazhi më i dashur për mua. Edhe do të bëhet një muzikant shumë i talentuar, sepse prej tash shifet talenti tek ky fëmijë. Edhe do të bëhet një muzikant shumë i aftë. Unë e kam shpresa dhe shpresa që kam e arritë qëllimit. Po, pas disa viteve, ku isheni pikrisht fëmijët tuaj, Vëllezërit Susuri? Pas disa vitesh, unë i shof, dashnori është e ashtu kështu profesori muzikës, e kryje Akademini Muzikës, Luli e ka të kryer shkallën e partë të Akademis Muzikës, dhe e ka sole këndim. Jënë të angazhuar me studio, me darsma, edhe këta dhe më thonë i ka një të ardhme shumë të ndritur. Pra ndaj, une jam shumë i gëzuar dhe i knashë. E Vëllezërit Susuri thonë se kanë lindur dhe janë rritur me muzikën fal traditës me të cilën karakterizohej familja e tyre dhe plot kënaqësi e kujtojnë kohën e fëmijërisë së tyre. Mishë të dashur, tashmë do të vazhdojmë bisedën pikrisht me Vëllezërit Susuri. Ju do të arrini të mësoni edhe shumë çka tjetër që ndoshta nuk keni pasur informatat të cilat do të mund t'i merrni pikrisht nga emisioni më ndryshe. Atëherë, mirëmbrëma dhe përshëndetje edhe për ju.
nit me sardon gjitha televizionin, po televizioni i prezerin, televizioni juj, e ka gjithmonë derën e hapun. Faleminderit që keni ardhur në konakun e susurve. Edhe baba pak më herët ju përshëndes, ju përshëndet juve, edhe unë në emër të emrit të Lulit. Ju faleminderit që keni ardhur televizionin shikues të juj. Ju përgëzoj për këtë emision. Faleminderit shumë. Atëherë natyrisht çdo njeri posaçt fëmijë ka ato ëndrat e veta, synimet e veta dhe ndoshta shumicën prej tyre mund themi edhe e keni realizuar. Pikrisht tani në këtë kohë si e përkujtoni fëmirin tuaj? Fëmiria jon ka qenë gjithmonë muzikë. Nuk e di. Na është shumë pak me lojë, sikur se çdo fëmijë, po flas për vetë, po edhe Luli ashtu se kjo është më e vogël e mal më si ka kalu. Po gati gjithmonë prej babit, gjyshin, familjet tonë gjithmonë është këndu. Gjithmonë ka pas instrumente, gjithmonë ka pas aheng, kështu që gjithmonë gati me muzikë. Kuptohet lojnat e fëmijëve, gjitha ato gjana si fëmijë që kemi marrë. Sot jemi pra këtu ku jemi, po gjithmonë është këndu, është ekzekutuar instrumente në familjen tonë. Po. Atëherë, Lull, tashmë që ishini edhe djalin e vllaut, ju duket se ka qenë më parë fëmijëria juaj më ndryshe nga tani, ju duken se tani fëmijët ndoshta janë edhe më të hapur, më të afërt me gjëra që ata i posedojnë? Dhe njerë, pro, faleminderit që keni ardhur, që na keni çeldirën. Faleminderit. Fëmijëria jonë, si thë dhe dashi, ka qenë gjithmonë me muzikë, edhe hapat e donuart e djalit dashit, po shkajnë drejt rrugës tonë, si kuna që kemi ndjekë të më thënë rrugën e babit e gjyshit. Me një familje ku ka muzikë, ose një profesion ku ekzistan, dhe më thënë gjithmonë fëmija, dhe më thënë brezi, e shë matë madhin edhe e a merë, jo zanatin, po e shë, dhe më thënë... Mon do të me kërbjohë me jeshtë. Po, e trashegan. Edhe, dhe më thënë, e shijet një talent i matë e ideal. Dhe më thënë, ai gjithmonë për shembull edhe në studio kur punoj gjithmonë ka dëshirë me ardh me nejt aty afër me këtu shka ku punoj unë. Edhe gjithmonë ma ban thot Azrul edhe unë po punoj me ty me marr parë. Kishë gjithmonë se mendon se gjithmonë është puna aty me parë. Jo puna se nuk e din ashtu më thon parë apo çish ndëgjon normalisht. I ka shumë çesë ka kërkesat e mëdha. Para ta i ka se ka kërkesa shumë mëdha që është problemi. Po. Mirë, si ka qenë koha kur ju keni filluar të merreni me muzikë pikërisht, sa ka qenë puna babait tuaj, sa ju ka ndihmuar juve për të arritur këtu tani ku jeni? Shumë i ri, thash shumë i qysh në fëmini, po prej klasës 6, ndoshta e kam thënë ndonjëherë, ndoshta e kam thënë televizion se shumë herë kem qenë televizion e juaj, edhe një herë po përsëris. Prej klasës 6 veç kam fillu të dal në skenë. Mas parë unë, kuptohet me babin, atyre babi ka pas një grup, një orkestrë që kanë bërë muzikë me disa këngëtarë me emra të mëdhenj, si Gjyshon, Agim Tejeci, shumë këngëtarë, se para luftës dihet që ka pas më pak orkestra, më pak këngëtarë, tash e bën më shumë, se kush e ka punën e vet, apo ton nuk du askënd me akuzu. Prej klasës 6, unë veç kam fillu në skenë. Fillimisht kam qenë si baterist, si bubnjar, kam marrë pjesë në orkestrë, tani veç me njenë mas luftës, atjene mas luftës kam qenë vitin e 3 shkollës mesme. Atëherë vesh kam fillu në shkollë të mesme, kam pas, për pas që është piano obligative, kush e din ata që e din që janë në shkollë të muzikës, piano pos e po, atëherë e kam marrë si instrument dytë klarinetin, kam fillu me klarinet, Luli është regjistru në vitë parë, nga e kodë, më thonë, kemi fillu, na kemi startu, i bjerë të ashtë sa vjetë, afer 10 vjetë, 80 vjetë, në është 10-11 vjetë, që atëherë kemi fillu, instrumentet dhe gjanat i kemi pas, baza ka qenë, tash, gjithdo kush më burët ma to, ose është ma letë për dikon që e ka prindin. Po me të vërtet, edhe pak ma herë që ta babi, po me të vërtet, na vetë e kemë dashtë këtë sanat, këtë punë, po të vetë e kemë dashtë, edhe fatë mirësisht, jemë sot ku jemë, nuk kemi ngjelë vetë me qenë instrumentalistë ose këngëtarë, me bo muzikë, me një hangë, me një mbrami të fund, po kemë vazhdu dhe shkollën, unë e kam përfundu akademinë, Luli ka përfundu shkollën e parë, tash, jo që nuk dënë me shku... Këtë i vjen kismeti. Koha, si të këtë i vjen kismeti, po koha që i kemë pak ma vonë të që kemë në studi aty. Mile sot ka qenë një ditë shumë e angazhume që Salijet nuk ja fali. E di më që Salijet nuk ja fali, këtë ditë se e di së Salijet, se sa... Ja, falim dhe Salijet. Po, për kërë shumë telefon emnin e ju, që të më thonë, respekt.
Edhe njerë, faleminderit që keni qenë kundërshtuar profesorëve, faleminderit. Mirë, ju tashmë punoni edhe pikërisht profesionin tuaj, punoni si arsimtar i muzikës, profesor. Cilat ishin ato emocionet tuaja pikërisht kur ju për herë të parë keni qenë para nxënësve dhe keni filluar që ato çfarë ju ndjeni në shpirt tuaj mësoni edhe të tjerëve? Unë po kaloj pak më herët gjatë studimeve, si absolvent e kam bën praktikën në Prishtinë. Po kam qenë me profesorëshën, më ka duk pak më lehtë. Tash prej këti viti, prej shtatorit, kur kem fillu, është ndjenje veçantë, nuk mujmë me tregu. Besëm që edhe sot nuk mujmë me tregu që veç për gjithë rasti, nëse më lejohet me i përshëndetje gjithë në dzanst, se tash është një përvojë e re, kam fillu edhe gjithë kolektivin e shkollës, aty ku punoj unë, është një përvojë e re dhe shumë është natësi. Unë me të vërtet më kanë prej që shumë mirë, jo në shtapse dhe pak më njojnë. Edhe jo është, pikërisht, edhe jo, jo ndoshta po është, po shumë faleminderit për xhazve edhe për kolektivit. Është ndjen nuk mujmë me thënë. Nështë ta për muzika qenë ma lehtë kërë kom fillu, se për shumë kem qenë bashkë me Lu, nëse me babë, në aty ke një drejt për drejt vetë, po umso, a shkun 5 muj gati. Pa. Kohë më herët, do të thotë vite më parë, në nxënësit ndoshta mund të themi në një farë mënyre kanë pasur më tepër frikë arsimtarit dhe profesorit dhe nuk kanë qenë as lirë sa të afrohen dhe ndoshta edhe të pyesin për gjëra që ata kanë dashur. Ndërsa tani si e shihni ju, janë nxënësit më të afërt me arsimtarët? Tash kanë kadruar puna në arsim. Mirë, po ekziston pikërisht ai respekti që ka qenë më parë? Nuk e di, respekt unë për këtu, unë po flas vetëm për shkollën ku punoj, nxënësit janë shumë sjellshëm. Respekti ekziston, tash nuk janë të gjithë, me përjashtim disave, po flas për shumicën, janë shumë të sjellshëm, edhe unë jam i kënaqur. A kupton, jam i kënaqur. Po do më ndërri këtu, domethënë respekti ekziston, nëse nuk është arsimtari se profesori i përgatitur aty nuk ka respekt. Vetë arsimtari, domethënë pedagogu do të më keni përgatitur për lëndën, edhe normal që kemi pas disiplinë, kemi pas respekt se vetë nxon si studenti e dan çatë lëndë atë respektat. Do shta edhe vetë mënyrë arsimtarit se si e bën atë sfigimin e ti i futë në zonë si që të koncentrohet. Unë mundo me të vërtit për spunëve pak ma herët folim, edhe s'par angashimi kam pasë gjatë Shqipnis, që shka mu tu krejt ato pejlam anash, po me të vërtit shka shumë i pregaditun edhe me shumë vullnet. Ndo shta kam bërën 4 më njës punë që e pojmë, ose 5, ose i s'kam fjetë, mirë për ku shkojmë punë, nuk e di ku me e vëzotja të puqia, u këtë është. Shka gjithmoni përgatitur, gjithmoni jam me instrument, sepse landa e muzikës se kërkon instrument. Ku kemi e folti, për shembull, që e përmarë në klarnet ose piano, është kështu është instrument frimor, fryrë, po, ka kalua e po, këtë është. Praktika, kjo është. Kështu që unë jam i knashun, nëse takoj me nxasë dhe ta kanë ju të regu që edhe ata janë të knashun, e di, janë të knashun. Përdorimi i instrumenteve dhe puna rreth muzikës gjithmonë ka zgjuar interesim tek vëllezërit Susuri. Cilat janë instrumentet me të cilat ju punoni dhe natyrisht i keni për zemër? Unë pecek i frej në fëmini, që është do që e tregoj pak fëmini në tonë. Dhe unë kom fillu, dhe me thonë, prej në klasën e partë shkollës fillore, dhe me thonë, dikon 7 vjetë, 8 vjetë, me pianë, se babi ka pas instrumente ndryshme, shkuj klarinet, harmonika, sintetizer. I bjen gjitha instrumente, po, me qitë lije, me gjitha. Po, gjitha instrumente që e ekzekuta. Edhe interesimi, dhe me thonë, ka qenë në fillim me qifteli, kom fillu, më ndej me piano. Edhe babi ka qenë arsimtar, edhe ashtë arsimtar i muzikës, edhe kur shkoj kënë në shkollë, unë e mirësha e ka pas një sen para luftesht, një kohë e gjatë, ka pas një rekorder që e në qizajk, edhe unë i registrejshë a muzikat, e kur vike babi prej punës, jelë shkojshë a me ndregu më ashtë, mira nuk është, dhe më thonë, gjithmonë ka qenë ai interesimi, më ndej, prej në atë kohë, dhe më thonë, diqka me dashin, përnejshmi, diqka, po, kuj ka fillu ma herët me dasma, me muzikë, shtu ka dalë si bateres në fillim, e më ndej, dhe më thonë, prej mas luftës, ka fillu muzika, si u dhe dhe sësurit, dhe më muzika e përbashkët, dhe sa në vitin 2006 kemi realizu edhe kongën maturant, edhe videoklipi maturant që nga ka ngritë ma ti. Po, atëherë në flisim pak për instrumentet, ashma. Unë e të regohë. Për të cili është do të instrumentet? Gjitha instrumentet në familjen tonë janë përdorë, po flasë për familje. Po. Unë e kam shtu një instrument, fillemi si fmi, vëthëm, unë i parim që kam fut baterit, se gjysh i kuptohë të ata me def, që ishte li, të kanë që kënë, unë i parim kam pru baterit edhe kam pak si risi, qëka jam këto, a për të shkëm plasë shumë, a edhe për gjyshin për ata kuptohët, edhe ata i kom dërpre, për momentin jo, për momentin jam me klarinet edhe me saksofon, që punem mbramje, dasma, kur të thënë mbramje, e do garis gjitha, mbramje matura, diskoteka, mbramje dryshme të e shërbo, aty për të përshin edhe angjët familjare, dasma të e gjitha ato. Pra unë punem me klarinet me saksofon.
E cë këtë këngën maturant, me ndoni se ka qenë kjo kënga e cila ju ka bo më të sukses shumë dhe më të njohër të publiku? Apo me ndoni se ka qenë edhe ndoshta ndo një këngë tjetër? Jo, do të thonë ka qenë kënga maturant që në ka bo të njohër për publikun, për njerëzit për gjithësi, po puna, do të thonë puna jo, do të thonë e ka bo ma shumë emre. Se nuk është vetëm një këngë, se një këngë lind edhe vdes dikur, apo kupton? Po një këngë e mirë edhe nuk vdes, mirë po është puna e intenzive jona që na ka bërë këtu ku jemi. Ndoshta pak po lira. Megjithatë ka qenë ndoshta një këngë e çelluar tamam po, që një angazhim i juaj për të sjellë një këngë çelluar. E kam prit atë moment. Normalë kam cekin televizionin e juaj e di sa liu, por ndoshta dy vite ndoshta para se me dal kënga maturant, e kam bërë tekstin ndërsa mas dy vite, domethënë realizu muzika, dhe më thonë, komponime, gjithë shumë. Unë deshta me dalë aty me lidhë që kja është e puna profesionale. Konga është punu, e di, pa. Mi përse rritën, është shumë i shurët. Konga është punu, studio tonë. Është komponu, është teksti i banë, do të thonë gjithë ato, orkestrimi ta. Nuk banë nga diku që nuk i njëtë notat. Po flasë pa, i dhënim pa prekje të askujt, rëstoj për gjithë kolegë, për ata, apo të, për gjithë kënd, mirë pa, e dhe pëthon shqit kjo punë profesionale ku e tse ka pak ma herë të ashe, dhe pëthon edhe kras punës, se mund me shenë një instrumentalist ose një këngëtar, i hangjeve të ndryshme, po dhe shkolla i bën alama të forcon edhe... Kënga për maturant, me gjitha të keni qenë shumë pjesëmarrës në për mbrëmje të maturës, mund nga të regoni pak për këtë periud? Po, koha e maturave, dhe me thonë, vetë kemi qenë ato, kemi kalu këto vite dhe e di në duhan tjesh maturan, të është një ndjeni dhe qanta, di? Edhe, pra të arsye që e kom di si ashtë me qenë maturan, ka shti me bo dhe tekstin, edhe muzikën, edhe gjithë shka, ku vjen koha e maturave, dhe me thonë, pa për tes, dhe me thonë, shkojmë në për këto mbromje, edhe, po flasin ashtë ta nuk është mirë përmend, edhe qmimi, dhe me thonë, bjen, ndoshta, ndoshta në gjysmë, për shkak maturantave, se vetë kemi qenë nxënësa dhe për atë arsye. Edhe ma kesë njëm kër e kënëm këtë këngë. Po. Edhe këta me treku. Ma kesë njëm kër e kënëm, se shumë shpesh e lypin, jo na që s'kem qef me kënu, shumë shpesh lypa, shumë shpesh, edhe sërë këtë nëhë, dhe me thonë... Këtë e një në atë kërë. Na po se po, po edhe ftyrat aty të maturantëve, aty dhe me thonë, lot ato, dhe me thonë, preki, ndoshta ka në moment që edhe vetë si aty në konga, përton e kënon, po nuk je për momentin në salë. Po në varët si e shenë një situatë diku, jo, po një njare që ndodhë aty për aty, se ka shumë momente prekëse në ato, si dhe mështë në fondë, se gjithë po në fillem shtartemi në kongën e maturantit, po dhe... Po ala e në shumë të disponumë, a fundi jo, është i fështirë, po dhe fundi është shumë i fështirë. Kush u jep forcë dashit dhe lulit për të sjellur gjëra pozitive në punën që bojnë? Dhe vetëm vullneti se është kohë gjatë. Në edhe na dijet, si po ne jemi vesh na dytë. Vitin e kalumë, për të kemi pas një risi, e dini televizioni ju keni qenë mështë da për sëris, por dryshë është lodhje se është edhe kohë gjatë, po kalojnë mirë se pe bëjnë atmosferën dhe pe meritojnë. Ko e di, pe meritojnë janë në nxansë. Shumë të sjellë, shumë, ma dhe dhe personeli, profesorët, ata, edhe nuk pritojmë, apo këtë nuk pritojmë me këndu. Ko e dinështë ta ka jenë mos me qyrë satin edhe bonë, 2 orë, 3 orë, s'ke bo pa usë, se shkonë, moment, edhe ndasë më ka jenë që lonë, ka dhe kundër ta, kësë shkonë ka jenë, po shumë isën, më thonë, sidom mos të maturat, po dhe ta gjysë maturat, semi maturat, edhe këta. Pa, pikrisht të angazhuar jeni edhe në për ahengjët të ndryshme në për dasma. Cili është ai dallimi kundë jeni më mirë duke kënduar atmosfera në për dasma, po kur keni të bëni vetëm me një grup mosh të njëjtë, për shembull si për maturantat, kur këndoni? Ka dallim, muzikë, për shembull se në dasma je dikon në familje dikujt, dhe më kanë jenë fesën, fare fesë dikujt, dhe ki punë me moshat ndryshme, si e se i këdhe vetë. Dallimi në mes fyrë në tonë është mosha edhe atmosfera që kryohet në darsën djetë që për çka bëhet darsëma e matura e ka të më tanë një karakter tjetër, kjo është dalimi. Ndryshan edhe... Ndryshan edhe kërkesat janë më të ndryshme po, janë kërkesat, për shak të grupë mosha. Unë po mendoj që në matur ka lesh ma mirë për një arsye. Për një arsye se nuk pranësh porosia. Pa. Kanë fillu edhe në dasë në kote fundit, edhe kur s'pranon porosia, ti tamom e tregon repertuarin tonë dhe tregon kongët. Në më tonë, e bëna trenditin dhe bëna atmosfera ma e madhe. Kuptonë, ta është për shumë në dasëm këni qëllu, edhe shumë kusht edhe kush është në njëk,
Peter, për mes televizionit ju, ndarë sëmë përfilloj përshëndet ato dhe po, se ta lulli edhe është një qëllim tjetër, djetë që kemë shuar të i përqitin e rikë, të është matuar dhe më thonë moshtë asendet, po përgjësi që është ma primare, mundohë me qenë shumë sinqert në rarë, përshmim së plasë për ato, se i marrë është përshmim, ma e di shmimin tonë, edhe dhja dhe më thonë që në ka marrë neve, e di dhe më thonë e ka marrë dhe e sësuri, po mundohë me qenë shumë të përpik në rarë, gjatë këndimit dhe të mos të plasë, me publikën, me dasmort, e tjera. Po si është një ditë e zakonshme për ta? Një ditë e zakonshme? Ky flej më shumë. Po, tash, a di pse flej më shumë, se bëj gatin mëngjes. Kështu që gjithmonë, unë i thëm, natën e mirë, këmë thotë, ditën e mirë. Se më shkojmë punë, ka të fundë, që ka tërmujë. Zakonisht, qona në orani, lejtë, dymë lejtë, maksimumi. Edhe, Më pas një mëngjes. Jo, s'ka mëngjes, rallë kam një mëngjes, edhe filloj dhe më thonë, pak, me familje, kalej një orë, dy, deri sa e haj, dhe më thonë mëngjesin për mu, për ata drejka, edhe vazhdoj, dhe më thonë, futëm në studio, filloj me punu, tash deri në mujin qershori, kam, dhe më thonë, të rezervume, që kam me punu, edhe një kam të godit përna. Do të mi dalë në fjallë, dhe më thonë, se cilët punë, kjo punë, se cila punë, në fakt, ka, dhe më thonë, do të me pas një, Po mbi gjitha është fjallë, a këtë dhënë fjallën duhet me mbajtë ato? Duhet me mbajtë, më thënë, ato që e jetë, premtim më shkërt. Edhe, pas taj, më thënë, haroj në jarë, ati haroj edhe bukë me hongër, qatë shumë që koncentruona në punë, lodhja është, se është punë, më thënë, me cicike më shumë, po që e pëlqaj shumë, nuk muj me nejtë, pa komponu, pa shkru një tekst, pa bërë diqka, nuk muj me egzistu më shkërt. Përveç, dhe më thonë, përveç punës dasë më bërështë kja. Gjithmonë, dhe më thonë, pjesa i më është gjithmonë me muzikë. Pjellin bari. Po fërë tjë? Unë prapë me muzikë. Muzikë kemi me në qizu në është arritë dhe dytër, ose kemi në embramje, ta shumë në matralë. Embramje, në kohës dinit. Verës ashtë ashtu ta shumë pushim, a lasë se kom bon pushim, nuk e dhjet. Ska marti aty. Qomë në gjithë gjashtë e gjysë, përveç tunave tilave, në punë të i norani, këthejam, njerë obligim me lytë me donatin, ato lojnat e veta që i ka ato. Se cili pjestari familjes, ato se ta lulli, njerë obligim mu qmale me se cilin, tu se s'na ka pa një vjetë, kur qona më në gjithë, po, për se cilin, po atë lanë e vogën ma shumë me zëshjere, sa e është ma shumë me ta, dhe niti që ke parës aty, edhe ma shumë me ta. Pikrish, sa keni ko për familjen tuaj, për obligimet familjare? Gjejmë ko, këtë periudhë që jemi pak matirë, gjejmë ko dhe pak medale dhe me familje, për shak se verës po jemi nështë edhe pushim shumë pak të bjerë me shkullë dhe në pushim, se bashkuri sezona kur prishet dhe shkua tjo se majnë qëshorin, po majnë qëshorin për në bramë të maturës e shkollat, ta një shtatorë, veç po zekoj, mundohemi këtë ko me dalë ma shumë. Unë e dalë ma shpesh, jemë pak ma i li nështë Së unë i kom punë e nda me kuptohet me Lullin në studio. Punët në tereni, po masë shumë. Po, Lullin në stop aty ma si unë i kry pjesët e mija, gjysore, 20 minuta, një orë me klanet, me saksofon i kry, për shumë kur kemi punu dikuj tjetër. Po dhe tonat i kry, për shumë vokalin, kongën, e asë, kjo ma dhe mjerët me to kreta, to ka shumë, është procedurë gjatë shumë, për një realizim kongës, ta mon kongë, mi thamë, ka realizim kongës, po edhe një live, ose qka do që da si, që li punë, do me punu mje. Shtu puna, ma shumë kohët e fundit me djalin, me senartin a jeshtë. Po, ma si që e kanë dhe me dhënë punën në shpi, edhe kur mu te këtë dalë për shemë, i kanë të nditën familjes në shpi, dhe me thonë, është një punë dhe me thonë, jo e mërzitshme, ma si që vetë jenë në shpi, dhe me thonë, punën e i kanë në shpi. Po, dhe dashi nuk e ka është punë në lartë. Jo, shumë afrim, këtu. Të thonë, kjo o puna jashtë mbramjeve, apo këpëta? Ma shumë ju përkështu familjës. Pa. Pa, në një obligim tjetër, pa përkështu. Mirë, qëfar ju për njëve që të ndjeni mirë? Masë pari shnetje në ratë parë. Natyresh. Më bënë më ndi mirë një familje e mirë, një familje e shnosh, më bënë më ndi mirë kër i shë për shemë brezat e ri, në këtë rast për flasë për donartin, që është të rritë me një frimë të mirë edhe ka një interesim të mirë dhe më thonë e ka një mendim të mirë për të ardhëmën e vetë edhe kja mund bënë mundi mirë kër e shatë dikon të hesë për parë. Nuk isham ma te për me zëtë që tha Lulli, përve se kur ta shetë a shkot ambjen si jemi kështë të familje, muhabet, ajkare, shkon bramja, jem këtu,
një muzikë, një mbrëmje, ose për shumë lijen këtu të tunel, diçka, një motiv, diçka të lindë, hinë studio, kryin diçka, më thonë, kjo mbi gjitha, shneti, ma ndje dhe bonë mundi mirë, kur si tha Lulit e shumë në djalin, por gjitha ta që janë prindë, ata e dinë mas mirë të ndjenin e fëmijës, e kur ta shetë ashtë difmin, sinqerisht e harron vetë vetën, pa ka shumë nështë dhe akun ke piti për fininin, nuk ka mujtë mi të regu krejtë, ato se edhe po harron, edhe po harron e kur ta shetë ashtë dënartin, mi të në këtë energji, thua, dhe unë im konë kështu, të këta thënë, mos e prekë se kur gjonë, së shkysha e konë ti. A, po, të bënë unë i mirë edhe një fjole e mirë. Po. Fjole të mirë atë për një mundi. Kur ta shërë për qamë, sikur që ishte majrë të baba, edhe për njërë si fëmijët e ti, se unë edhe qenë tash këtë mosh, ose ku me ditë sa do t'i bëj, para të një gjithmoni imi fëmi, edhe para të është mirë tash, ku ta shërë dhe prindin tonë, për shëmbu, thot ju boni t'falla, ju boni t'falla, këjtë më thonë një njeri që, o, thonë, që është i respektu më qytetë, ose ku do është, dë bënë mundi e mirë. Natyrisht. Ne shpresojmë që gjithmonë të jeni të respektuar nga të tjerët dhe ju urojmë shumë suksese. Megjithatë, tani do të ndalemi këtu dhe do të kalojmë tek pjesa tjetër tek studio ku do të mësojmë edhe shumë çka tjetër se çfarë bëni ju. Para se më kalu te studio, ndoshta se aty në studio veç jemi të punu diçka për diku tjetër pasi. Por shikues ndoshta këtu live pa efekte, pa kur gjon. Një strofë dytë maturantit. Po, natyrisht. Pa kërgjohisht. Një kresh do t'ishtë të knetësi për shkuesit edhe për ne. Po, edhe thash edhe pak vesh fillon koha. Po, edhe 2-3 mujët, e kështu. Respekt, përshëndetje për gjithë. Jo vetëm për maturantat, për gjithë dhe mushët. Atëherë faleminderit për gjitha këto informacione që na sollët, ndërsa tani shpresoj që do të kënaqen në shikuesit tanë. Atëherë miqtë dashur, në vazhdim do të mund të ndiqni pikërisht këngën maturant që do të ekzekutojnë këtu në piano vëllezërit Susuri. Në kanë vetë, katër vite shpejt kaluan, si kur t'ishin katër net. Katër vite shpejt kaluan, si kur t'ishin katër net. Në klasën të në shokun ti, mës do t'jem bankën e vjetën. Maturat më kërës të banën, ta shfilon kretja jetë jetër. Kërës do të bëhem, ta shvillën krejtë e tjetër. Katër vjetë u bën njëra, edhe nësën të maturant. Mos pushoni në këtë natë, se kjo natë nuk është të gjatë. Shpejt kalon, katër vjetë, do të lumë të uri. Shko me dashur të palën ty. Sova diturit, unë janë një dëshurit, o shumë të ri. Aventurat, ditë tona, dasmo histori e të kaluarës. Beson të baron librion, faqe fundit vramja maturës. Son të baron librion, faqe fundit vramja maturës. Gjatë ma dorën vazhe në këtë natë, për hëtë fundit, bashkë për qafin. Mos i pëshisit që po qaj, se latët mjë pingu shlim. Mos i pëshisit që po qaj, se latët mjë pingu shlim. Katër vjetë u bën njëra, edhe nësën të maturant. Mos pushoni në këtë natë, se kjo natë nuk është të gjatë. Shpejt kalon, katër jetë, plot lumë të uri. Sko me dashur të falen ty. Ku mësova dituri, ku njah një dashuri. O, shokte mi. Thank you.
Zot mund t'ju kthej përgjigje. Kur më thoni lam t'u mirë. A do t'mund t'ju kthej përgjigje. Kur më thoni lam t'u mirë. Shpejto lindit e shtatorit. Gjethe dyshen mbi e shi. Klasën të që shumë e deshën. Do t'vi noturan të ri. Klasën të që shumë e deshën. Do t'vi noturan të ri. Katër vjet u bë një nat. Edhe sot e maturant. Mos më shumë me këtë nat. Se kja ku një shte që hat. Që shpejt kalon. Katër vjet plot lumturi. Shkolle dashër të parem ty, ku në sodi të ri, ku një anje dashëri. O, shok të mi. Vëlezërit Susuri në shtëpinë e tyre kanë edhe një studio muzikore bashkohore, ku pjesën më të madhe të kohës e kalojnë aty, duke u marrë me krijimtarin muzikore. Të ndëruar shikuesimi këtu tashmë në studio në Vëlezërve Susuri, natyrisht që keni mundësinë edhe ju të mësoni se çfarë punojnë këtu në studio dhe si punohet puna e tyre. Atëherë, Luli, mund të na tregosh se çfarë jeni duke punuar tashmë kohëve të fundit? Mirëserdhët në studio tash. Këtu është vendi i punës, domethënë ku i punojmë muzikët. Kohët e fundit, domethënë, jemi të angazhuar me një projekt, një album për këtë vit, domethënë vitin 2012. E projekti i para fundit, domethënë, ka qenë një videoklip, domethënë kjo këngë që jemi të ndëgjuar tash. Pak a shumë rreth punës, domethënë si punohet një këngë, domethënë siç po e shihni edhe vetë, punoj me pajisje shumë moderne të kohës. Këtë mikset, për shembull që kam këtu, mund dësh përveç miksimit stereo që mundesh me bo, kjo është e veçantë shumë që nuk e di a ka këtu për shembull në Kosovë, që mundesh me bo muzikë edhe për filma. Të më thonë, mundesh me miksu deri 20 monitora mi shpërndo. Të më thonë, mundesh me bo, të më thonë, mikset ndryshme. Programet që punaj, të më thonë, këtu në studio janë programe normale, të më thonë, që i përdorin çdo studio botnore. Ka më shumë, po të më thonë, ka vështirësi në këtë punë, po është një punë që e pëlqej edhe që na bën me hecë për para, të më thonë, kom vullnet, kemi vullnet, bashkë punojmë, kaq. Punën e keni të ndarë, qëfar punën e ju më shumë t'i këtë në studio? Po, tash, unë e mira me aranjimin, me muzikën e kongës, dhe më thonë, e pjesën tjetër, më thonë, dashnori, kur kam pjesë me fut saksafon ose klarinet, instrumente frymore, kë më ndihmon, ose në bek vokale, ose normal këngët kur i incizajmë. Ajo është, dhe më thonë, kabina, ku kryet vokali, instrumentet tjera, dhe më thonë, banë prej jashtë, po. Po, pjesa e dashit ma shumë ti, mu, të une është ajo pjesa vetëm për me këndu, dashit i vinë ma shumë. E pjesa e më është kjo, këtu dhe më thonë punë e orkestrimit, kaq. Atëherë ju urojmë suksesim. Faleminderit. Ne u larguam nga kjo familje e nderuar me përshtypjet më të mira dhe besimin e plot se aty gjithmonë do të këndohet dhe se gjithmonë brez pas brezi do të kultivohet muzika e mirëfillt shqiptare.